Drejtoria e bujqësisë së shpejtit do të publikoj thirrjen publike për të mbështetur fermerët frezajas me mekanizëm bujqësor. Udhëheqësi i kësaj drejtorie Burim Bajrami ka treguar se do të shpërndahen rreth 170 pajisje bujqësore, të cilat janë kërkuar edhe nga vetë fermerët. Ne jemi në fazën e fundit të përfundimit të procedurave të prokurimit dhe në moment kur të nënshkruhet kontrata dhe të shpallet operatori fitues për furnizim me mekanizëm bujqësor, ne do të bëjmë thirrjen publike vjetore në bazë të planifikimeve që kemi si drejtori e bujqësisë për implementim këtë vit. Në këtë rast thirrjen për aplikim për furnizim me mekanizëm të ri bujqësor, të cilën do ta bëjmë pas përfundimit të këtyre procedurave. Planifikojmë që të shpërndajmë pashtu si vitin e kaluar rreth 170 pajisje bujqësore. Pajisje të zakonshme bujqësore të cilat i kanë kërkuar fermer të komunës së Ferizajt dhe në mes në tyre do të ketë edhe risi pajisje, por të cilat me, do t'i publikoj me thirin për aplikim që do t'a shpallim këtyre ditve nga ona e drejtorisë sonë. Jemi mundu që të marrim gjitha kërkesat dhe nevojat e fermerve të komunës së Ferizajt. Me që rast kemi bërë takime të vazhdueshme me një numër të madh të fermerëve dhe në bazë të kërkesave të tyre ne kemi bërë edhe programin e subvencioneve të drejtorisë dhe atë program po implementojmë dita ditës në të mirë të fermerëve të komunës së Ferizajt dhe me qëllim të rritjes së sipërfaqeve të punueshme të tokës në komunën tonë. Bajrami ka theksuar se fermerët që kanë përfituar në vitet paraprake nuk kanë të drejtë aplikimi përsëri apo të jenë përfitues të kësaj thirrje publike. Fermerët e komunës së Ferizajt që kanë qenë përfitues viteve të kaluara nuk kanë të drejtë as ata po as ndonjë antar i ngushtë i familjes, sepse dëshirojmë që t'i japim mundësi të gjithë fermerëve të komunës së Ferizajt që të jenë përfitues dhe të mos përqendrohemi vetëm në ata që kanë përfituar më herët. Unë i los fermer të komunës së Ferizajt që të kanë qenë përfituar vitin e kaluar, që të mos aplikojnë dhe të mos na bëhen barë e analizimit të dokumenteve të tyre, sepse ata nuk do të jenë përfituar, do të kanë pikë minus në krahasim me fermer të cilët nuk kanë qenë përfituar viteve të kaluara. Unë i bëj thirrje që gjithë ata që kanë sipërfaqe të punueshme të tokës dhe nuk kanë qenë përfituar, të aplikojnë në thirrjen për aplikim që do ta shpallim këtyre ditëve ne dhe të na mundsojnë që t'ju ofrojmë këtë shërbim fermerëve të komunës së Ferizajt dhe të mos bëjmë ndarje nga mundësitë që i krijon drejtoria jonë për fermerët e komunës së Ferizajt. Data e shpalljes ende nuk dihet sakt, por që varet nga procedurat administrative.